Not pas natë në Ulqin, ne duke përcjellëm rome të ndryshme, performuan këngëtor të ndryshëm dhe atmosfera u po dhe përshihet, vazhdon të shihet. Shpresoj që po ju pëlqen. Sonte ka diçka pak më ndryshe, sonte janë dy laba për një natë, është labi jun, Nikove me labin dhe këngëtori Labino Tahiri. Ta ndjekim atmosferën brenda edhe kthehemi prap me atmosfera tjera në vazhdim. Bravo, Mr. J, e trasë në bukur, hëllë e gru. Këtë tur në Ulqinë në bukur. Në emër ti, në emër kolegët mi, në emër gjithë stafit. Jeroj mërëmet e këndshme, jeroj pushimet e këndshme në Ulqinë në bukur, dhe i përëndrojt gjithë dhe që i një sonë të më mua, i jam nga njës gjithë jetën, Zotë Gjohë me ju, respekt për gjithë, përëndrojt shumë. Samo ti me se ne dove, se moj vajs, ti me ne dove, oh. I zhetja që da shurova, me shu ti pa ta që gëzime, të shtu ti jam të të klime. Siç dëna tjetër. Shkojmë. Sa ka? A e gati? Një, dë, tre. Rome ka përfundu e këtu jemi prapa skenat e Hollegrës me këngëtarin Labino Tahirin. Labi, a u lodhe sonte dhe që shkallove? Jo, ti a u lodhe. Mirë, ka u galu shumë.
kur kënaqet publiku dhe ne këngëtarët kënaqem edhe unë sonte, po më kam kalu shumë mirë. Atë çe atmosfera në Ulqin. Po, shumë mirë. Ulqin bëhet mirë. Zdo. Zakonisht e di që sezonën e verës jeni tepër të ngarkuar edhe ju bjen edhe më me flajt për ditë tona edhe ju bjen koncerte më rana në natës, ndoshta 2. Sa mundesh, sa është e vështirë me përballu? Shiko, para se me qenë në autostradë, dhe thot, prej kufirë Kosovës deri kushtë të tjenë në Milot, kur kanë uthu një Kosovartë ose tjertë, Kneka, Rozhaja, nuk e kanë marë rrugën për më këthy për një ditë ose mbrana ditës, por kanë e 10 ditë, dhe ne këngëtarët kemi përfërmu 10 ditë ose 20 ditë në Ulqin. Dhe tash, kthehen mbrana 2 dite, 3 dite njerëzit, ndrohet nën stop publiku. Dhe neve nuk na konvenon që të këndojmë për çdo natë, sepse nuk mundet me pas sukses një këngëtar. Kështu që i bëjmë bromjet në Shqipëri, Kosovë, prapë në Ulqin. Edhe është një lloj lodhje tepërt. Unë të regoj drejt, shemull po e zoj me një korrik, deri në fund të gushtit, e ristartoj kilometrajën në kër, vetëm vjetë i kam ba 22.000 km rrugë. Do të prej, do të sonte, po shumë e madhe. Sonte, me në udhëtojmë për Kosovë, tani pas 2 ditë e 3 jemi prapë këtu, po nga njerë javlin, edhe kur si javlin, prapë së kemë ku i ikëm rrugëve. Cëllat janë projekte dhe radhës Lobi që është i bo, se tu me ndu mi bo? Po, nuk kam qenë dhe nuk jam në i këngëtar që bëj klipe shumë shpesh. Se shemëll një hit nëse del, pavarësisht a ka klip apo jo, t'ja bëj klipi, po mënej t'ja bëj kongën tjetër mënej mas një muja se dy, unë faktikisht e shkeli hitin që ishte pak më herët, a shështu. Edhe nuk kam preferu kur që t'ja bëj një gjithë të tjilë, qes kongë gjithë një muja, gjithë dy muja, sepse hargjosh si kongë ta. Kështu që kam lanë, me hitit mija atë so kam, po nga një erë edhe mendoj që jenë lodhë publiku, vla. Lodhë publiku ka shumë këngëtar, ka shumë hite dhe zdin ka t'ja mbajnë. Pra betësh Lobi? Respekt, po, faleminderit shumë, unë betëm Lobi, thash më herët këtu në skenë, qash publik se ishte, e pa dhe vetë, ishim publik i Lobi në Tahirit, sham nesër vjen tjetëri ose tjetëri, edhe unë mënoj që ndoshta pak ma vonë, mas 3-4 mujë, mas sezonës, ndoshta do t'a bëj një këngë tjetër. Suksese, po du me kalu në diçka tjetër. Po. Është për full kote fundit shumë që kemi fillu me marrë me politikë. Qka më saksisht komendodhë rrath politikës? A do t'jesh në një kandidati pavarër? A do t'hapash një parti politike? Qka më saksisht? Asë një në jetë nuk e kam ditë që ndoherë do të prezentona si Lobi në Tahir ose do të zhvilloj një intervjis tek televizioni juaj që shumë i manë televizioni juaj. Dhe në jetë nuk i ditë njeri jutë se ku arrinë. Në jetë kam pas dëshirë dhe kam dëshirë të jem prap Lobi në Tahir që ta ju më herët, me politikë, pa mënaj, për cilë gjitha zhvillimit, sidomos që ka të bëj me kombi shqiptarë, gjitha, dhe në mendoj që shumë i ri, gjitha i ri do të mirët me qështjën e kombit e me politika këta dhjone, sepse është në të mirën tonë. Nuk shkon jeta gjithëherë me dajere, me muzikë. Unë me politikë, sigurisht që do të mirëm, po vijoj studimet shkenca politike, po zdo tëtë sigur kanë qenë do intervista kota që i kanë dojnë gjëja se politika e grabit i Lobi në Tahirin, së mërët politika më grabit mu, asë një njeri, por politikën do e kësha bo në favor të shtetit, për të mirë në shtetit dhe në favor të popullit që dojnë me tu më mirë e më mirë.